Shumë është e vërteta, dhe kjo ka ngjallur, pa dyshim, ka ngjallur shqetësime në forcat progresiste evropiane. Sigurisht, Evropa ndodhet në ballë ndryshimeve shumë të mëdha, të duhet jemi koherentë dhe dimë të gjithë, dhe ndryshimet e mëdha kanë ardhur kryesisht pas ndërhyrjes, pas agresionit të Rusë në Ukrainë. Bashkimi Evropian përgatitet që të ftojë në gjirin e vetë Ukrainën dhe Moldavinë, shumë afër, shumë afër. Po më ne këtu janë nga pjesa nga Ballkani, ka ndonjë shansë Niko se ti duke qenë se je aty di ca shumë gjëra, di ca gjëra më shumë se ne. Ka ndonjë fjalë të mirë për ne këtu apo? Shiko, unë u shqetësova para pak ditësh, është vërtet a thimi, javën që kaloi, sepse numri një i Partisë Socialdemokratë Suedeze ishte ftuar në televizionin tonë dhe pyetja që ju bëj ishte si shikoni shanset e shteteve anëtare me fjalë cili shtet anëtar është më afër derës së Komitetit Evropian dhe për habin time shumë madhe nuk përmend Shqipëria, po ishte Ukraina, diçka e cila më bëri për shumë madhe, sepse vetëm para pak kohësh Ukraina ishte pothuajse jashtë spektrit të Komunitetit Evropian, të Bashkimit Evropian. Mirë po, gjërat kanë ndryshuar dhe në politikë gjërat ndryshojnë shumë shpejt, ne kemi parë këtë gjatë gjithë historisë me fjalë, nga një moment në tjetrin. Shqipëria i ka shanset e veta, por nuk do të harrojmë asnjëherë i dashur thimi, edhe teleshikues të tu, nuk do të harrojmë asnjëherë që ne shqiptarët kemi përbërë rrugë shumë të mëdha dhe kryesisht duhet të dim se ku arrin hija jonë si shtetë edhe si kryesisht si shtet dhe si qeveri. Hera herës dëgjon nga shteti shqiptar, dëgjon lajme që vijnë nga Shqipëria, të cilat të bënd të mendosh se vijnë nga shtete që kanë një potencial shumë të madh evropian. Ne nuk të harrojmë që jemi një shtet shumë i vogël evropian, një nga shtetet më të vogla të Evropës. Nëse Evropa e do Shqipërinë në gjirin e saj, nuk e do për interesat e Shqipërisë, po e do për interesat e veta, sikurse Shqipëria është pjesë e NATO-s, jo sepse NATO-ja kishte interes, kishte nevojë për Shqipërinë, ose sepse kishte nevojë për pozicionin strategjik gjeografik të Shqipërisë. Pra ne duhet jemi realist. Dhe ajo që bën akoma më serioze rrugën e Shqipërisë për Bashkimin Evropian, integrimin e saj, e bën gjendja e brendshme e korrupsionit në Shqipëri. Ne e dimë shumë mirë që Bashkimi Evropian, drejtësia dhe liria e shtypit janë dy shtyllat kryesore që Bashkimi Evropian do që shtetet anëtare të plotësojnë dhe të ofrojnë standarde evropiane. Ne të gjithë e dimë, të mos fshihemi pas gishtit tonë, që drejtësia dhe liria e shtypit në Shqipëri janë thëmbra e akilit e shtetit shqiptar dhe shoqërisë shqiptare. Okay, Niko, dhe në fund, nuk dua të lë jashtë kësaj bisede dhe nuk dua të lë pa komentuar nga ty më sakt, zgjedhjet në Greqi. Fredi Beleri është kandidat për Parlamentin Evropian. Kemi thënë, Fredi mund të ishte edhe kandidati i Agimit të Artë, mund të ishte kandidat të gjitha partive ekstremiste të djathta, Fredi dhe Pirodhima nuk janë në të vërtetë, nuk u digjet barku Greqisë për Fredi dhe për Piron. Fredi dhe Pirua e fuze Piro në këtë mes, sepse është habiqme që Piro Dhima u bë pjesë e partisë së djathtë greke. Janë, në të vërtet, janë ato veglat që përdorë qeveria greke gjithmonë për të pasu, për të hequr fokus nga problemet e brendshme të Greqisë. Sidomos Beleri kishte shkruajtur me një profesor në Universitetit të Athinës, kishte shkruajtur një artikull, një opinion, po gjaj interesant me titullin Belerizimi i politikës greke. Është e vërtet kjo që e politika greke është belerizuar. Shpresoj që politika shqiptare nuk e ndjek me atë intensitetin dhe holësit që ndjek ti sigurisht, të mos jetë belerizuar ajo. Por nuk besoj se Beleri do marrë në një vend në komunitetin në zgjedhje. Jo, në fakt, Niko, të gjithë sondazhet e nxjerrin Beleri fitues. Të bëra në Greqi, të gjitha sondazhet e bëra në Greqi e nxjerrin Belerin fitues. Qëfar ndodh me shoqërin greke? Që një person që është në burg votohet për që në përfajsua si tyre në Parlamentin Europian. Ma shpjego pak, Niko, se ti këtë duar shumë vite atje dhe një shumë mirë mentalitetin e tyre. Ma shpjego pak. Unë kam shkuar një liber në suedisht me titullin Neonazizmi në Greqi. Greqia, që është nga viti 1933, këtej është një shtetë konservativ. Një shtetë konservativ, i cili herës ka patur disa shkëllqimet vogla progresiste, por në të vërtet është një shtetë konservativ. Greqia është një shteti trembur, plasin për shtetin grek, jo për popullu grek, një shteti trembur i cili e qua se gjithë rethotu i duan të keqen. Dhe kryesisht, i redentizmi grek është i njohë, si i balë Shqipëris, ashtu dhe për balë së të tjera, ti shikon se shëndodhë tani me Maqedoninë e Veriut. Shëndodhë gjithmonë
me Turqin apo me minoritetin musliman të Greqisë, të cilët grekët nuk e njohin, shteti grek nuk e njeh si minoritet turk. Ata thonë që duan të jemi turk, po Greqia nuk e njeh. Nga krau tjetër duan që himariotët t'i thonë vetes grek, edhe pse shteti shqiptar nuk e njeh. Jo grek, vorja e Piriot, Katalin. Vorja e Piriot, vorja e Piriot. Dhe kur thua që ati është epiri i jugut, për Shqipërinë me fjalë, atë nuk e njohin, sepse sipas asaj teoremës greke ka vetëm një epir të veriut, nuk ka epir të jugut. Pra, është e pamundur i dashur Thimi që të hysh në mentalitetin e politikës greke. Është e pamundur kjo që ke jetuar atje. Dhe po ka që pamundur ta shpjegosh për dikë tjetër, nga prizmi i njerit që ka jetuar dhe që ndjek nga afër politikën greke. Mua nuk më përshtypje, që Beleri mund të fitojë, mund të zgjidhet. Nuk bën as pak përshtypje, sepse politika greke, Greqia është ajo që zgjedh me fjalë partinë Niki, të atyre që të agimit të artë, me fjalë, shëndrimin e agimit të artë, ndërkohë që Kasidjaris edhe Mikhailulliakos, ata që kanë drejtuar agimin e artë, janë në burg. Pra, e pamundur të shpjegosh politikën greke me fjalë të pakta. Niko Ago, ke shumë drejt, do duhet një emision i tërë për shpjeguar politikën greke. Tu ke shumë të drejt, tu jam totalisht dakord me ty. Niko, të përshëndes, faleminderit shumë, e di që duhet të kthehesh në punë, sepse sot është ditë me shumë intensitet për ty dhe gjithë kolegët që janë për mediat, jo në Suedi, jo vetëm Suedi, po kudo në Europë. Faleminderit shumë që gjithë e koni, Niko, për që në pjesë e kësa bisete, se arruve të pyves të drejtën të në kushtetuese e ushtrove, votove? Sigurisht. Okej. Niko, shumë faleminderit, të përshëndes dhe je gjithë një mirëpritur në Euronews. Faleminderit shumë, Niko. Faleminderit.